تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. E gjithë lavdia i takon vetëm Allahut. Ata e lavdrojmë, prej ti kërkojmë dim dhe prej ti kërkojmë falje, kërkojmë brojtje tek Allahu nga keqja e vetes son dhe nga të këqijat e veprave tona. Kë udhëzon Allahu, s'ka kush e devion, dhe kë devion Allahu, s'ka kush e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejt, përveç Allahut një dhe i vetëm, që nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se pejgamberi ynë, Muhamedi, është rob dhe i dërguar i ti, ata e dërgoj Allahu si përgëzues dhe paralajmërues para ndodhisë së kiametit, dhe e dërgoj si thirës për tek Allahu me lejen e ti dhe pishtar ndriçues. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e ti dhe të gjithë shokët e ti. Mëtej, fjala me vërtet është fjala Allahut. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Punët më të këqija janë shpikjet në fe. Secila shpikje në fe është bidat, secili bidat është devijim dhe secili devijim është në xhehenem. Mëtej, o njerëz, ruhuni Allahut, Zotit tuaj, dhe përgatituni për të takuar atë, duke i kryer ato që ju ka urdhëruar dhe duke u larguar krejtësisht nga ajo që ju ka ndaluar. O robër të Allahut, Allahu i lartësuar me mëshirën dhe mirësinë e tij, na i ka hapur dyert e fitimit dhe shpërblimit, dhe na i ka lehtësuar rrugët e shpëtimit. Prandaj, duhet të garojmë për veprat mira dhe prej së cilës ta marrim hisën më të madhe, që të arrim të përfundimi i lëvduar gjatë jetës sonë dhe pas vdekjes. Dëgjojeni këtë hadith madhështor dhe me kuptim të bukur, i cili megjithse ka dobësi në zinxhirin e transmetimit, por se cila fjali e ti është vërtetuar në hadithet sakta dhe argumentet shëndosha. Në këtë hadith përmendet një andër të cilën e ka parë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kurse andrat e pejgamberve janë hak dhe janë prej shpalljes që u vjen. Transmetohet nga Abdurrahman ibn Semura, radhiallahu anhu, të këtë thënë, erdhi i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam të ne, kur ne ishim në Sufë në Medinë. Qëndroj para nesh dhe na tha, mbram pash cudi, pash si një njeri prej umetit tim, pash si një njeri u prej umetit tim, i erdi me leku i vdekjes që t'ja marrë shpirtin. Mirë po në atë moment, erdi bamirësia ti ndaj prindërve të ti dhe ktheu me leku në vdekjes. Pash si një njeri prej umetit tim e kishin rëthuar shejtanët, por erdi dhikri, përmendja Allahut, i përzuri dhe i fluturoi shejtanët larg tij. Pash si një njeri prej umetit tim e kishin rrethuar me lajket e dënimit, por erdhi namazi dhe e shpëtoi atë prej duarve të tyre. Pash si një njeri prej umetit tim gulçonte nga etja e madhe dhe çdo herë që afrohej pranë një burimi përzihej prej tij. Atëherë i erdhi agjerimi i muajit Ramazan dhe i dha të pijë derisa u ngop dhe u qetësua. Pash një njeri prej umetit tim dhe i pash pejgamberët të ulur në rraf. Çdo herë kur afrohej afër një rrethi, pengohej dhe përzihej. Por erdhi gusli, pastrimi nga xhunublloku,
e mori për dorë dhe uli pran meje. Pas një njeri prej umetit tim, i cili para kishte errësir, pas kishte errësir, djathtas kishte errësir, përmbi kishte errësir dhe ai ishte i hutuar mes tyre. Atëherë i erdhën haxhi dhe umrea, e nxorën nga errësira dhe e futën në dritë. Pas një njeri prej umetit tim, duke u mbrojtur me duar nga flaka e zjarrit, por i erdhi sadakaja dhe ju bë mbrojtëse mes tij dhe zjarrit dhe ju bë hije mbi kokë. Pas një njeri prej umetit tim, si u fliste besimtarve, kurse ata nuk i flisnin, por erdhi mbajtja e lidhjeve familjare dhe tha, o besimtar, ky kujdesej për lidhjet familjare, prandaj flisni atij. Atëherë i folën besimtarët dhe përshëndetën duke ia shtrënguar dorën dhe ai u shtrëngoi atyre duart. Pas një njeri prej umetit tim, si e kishin rrethuar zebanit, rojet e xhehenemit, mirë po erdhi urdhrimi për të mira dhe ndalimin nga të këqijat, e shpëtoi atë prej duarve të tyre dhe e futi te melajket e mëshirës. Pas një njeri prej umetit tim, të rënë në gjunjë dhe me stidhe Allahut kishte perde dhe penges. Atëherë, erdi morali ti i bukur, e mori për dore dhe e futi tek Allahu. Pas një njeri prej umetit tim, si i shkoi regjistri i veprave të ti nga ana e majtë, por i erdi frika ndaj Allahut të lartësuar, e mori regjistrin e veprave të ti dhe ja dha në dorën e djathtë. Pas një njeri prej umetit tim, i cili e kishte peshoren e veprave të mira të lehtë, por i erdhen fëmijët e vegjel që i kishin vdekur dhe ai ishte treguar durimtar dhe i arënduan peshoren e veprave të mira. Pas një njeri prej umetit tim, duke qëndruar buzë xhehenemit, por i erdhi shpresa që e kishte në Allahun dhe shpëtoi prej aty dhe ai eci më tej. Pas një njeri prej umetit tim që ishte hedhur në zjarrin e xhehenemit, mirë po i erdhi Loti, të cilin e kishte derdhur duke qarë nga frika ndaj Allahut dhe shpëtoi prej rënjes në xhehenem. Pas një njeri prej umetit tim, duke qëndruar para siratit dhe duke u dridhur si thupra në erë të stuhishme, por i erdhi mendimi i mirë për Allahun e lartësuar, ja qetësoi dridhjen dhe vazhdoi të ecë. Pas një njeri prej umetit tim, duke ecur zvarr në sirat, ndonjëherë duke ecur këmbadoras e ndonjëherë duke u varur, por i erdhi salavati që më ka dërguar mua, e ngriti në kamp dhe e shpëtoi. Allahumma salli wa sallim ala nabijina Muhammed. Pas një njeri prej umetit tim, të ndaluar para dyerve të xhenetit, por dyert e xhenetit ishin mbyllur para ti. Mirë po, erdi fjala la ilaha illallah, dëshmia se nuk ka të adhuruar të drejt pas Allahut, ja hapi dyert dhe e futi në xhenet. Për këtë hadith, Imam Ibn al-Qayyim, Allahu e mëshiroft, ka thanë, ky hadith ka dëshmi të shumta për vërtetësinë e ti. A i duke qenë se është nxënësi më i madh i Shejhul Islam Ibn Taymija, Allahu e mëshiroft, ka thanë, e pyeta Shejhul Islamin për këtë hadith dhe a i tha, bazat e sunetit dëshmojnë për ta dhe a i është një prej haditheve më të bukura. O musliman, ky është hadith madhështor, në të përmenden dhe sqarohen shumë veprat mira, të cilat e shpëtojnë njeriun nga dënimi dhe shkatrimi në ahiret. Prandaj, merën i hisen më të madhe dhe më të fuqishme nga se cila prej këtyre veprave. Sa të lehta janë këto vepra për atë të cilit ja ka lehtësuar Allahu. Në to nuk ka vështirësi, ngushtim ose ngarkim. Janë të lehta dhe të këndshme dhe njeriu mund të i bëjë të gjitha ato, ose të paktën mund të bëjë një pjesë të madhe të tyre. Shikoni si thot Allahu i lartësuar në Kur'an, Ja e juhellezina amen urke'u, wasgjudu, wa'budu, rabbekum, waf'alu l'khajra, la'allekum të flihun. Wa gjahidu fillahi haqqa gjihadi, hua gjtebakum, wa ma gjaala alejkum fit dini min haraj, millet e ebikum Ibrahima, hua sammakumul muslimina min qablu, wa fi hadha, li yakuna rrasulu shahidan alejkum, wa takunu shuhadaa ala nasi, فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير O ju që keni besuar, përkulluni në ruku dhe përulluni në sejdë para Allahut. Adhuroni Zotin tuaj dhe bëni vepra të mira për të arritur shpëtimin. Luftoni në rrugën e Allahut ashtu si duhet luftuar. Ai ju ka zgjedhur dhe nuk ju ka vënë asnjë barr në fen tuaj.
fejn e babaj tuaj Ibrahimit. A i ju ka quajtur juve musliman qysh më parë në shkrimet e më parëshme dhe në këtë, në Kur'an. Me qëllim që i dërguarit të jetë dëshmitar mbi ju dhe që ju të jeni dëshmitar mbi njerëzit e tjerë. Andaj, faleni namazin, jepeni zekatin dhe mbështetuni tek Allahu. A i është mbrojtësi juaj, sa mbrojtës dhe ndihmës i mrekullueshëm është a i. Gjithashtu, thot Allahu i lartësuar, Lejse albirra an tuwellu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib walakin albirra man amana billahi wal-yawmil akhir wal-malaikati wal-kitabi wan-nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal-yatama wal-masakin wabnas-sabili was-sa'ilina wa fir-riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal-mufuna bi'ahdihim idha 'ahadu was-sabirina fil-ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Nuk është mirësia t'i ktheni fytyrat nga lindja dhe perëndimi, por mirësia është cilësi e atij që beson Allahun, ditën e fundit, engjëjt, librin dhe profetët. E atij që jep nga pasuria e vet, edhe pse e do atë, për të afërmit, jetimët, të varfrit, udhëtarët e mbetur rrugës, lypsit dhe për lirimin e robërve. E atij që fal namazin dhe jep zekatin, dhe e atyre që i plotësojnë premtimet kur marrin përsi për diçka, e atyre që durojnë në kohë skamjeje, sëmundjeje dhe lufte. Këta janë besimtarët e vërtet dhe të sinqert dhe këta janë të ruajturit. Allahu më bekoft mua dhe ju me Kur'an dhe Sunet, na e bëft të dobishëm se cilin përkujtim, çdo urtësi dhe se cilin ajet, i them këto fjalë dhe kërkoj falje tek Allahu për mua dhe për ju nga se cili mëkat dhe gjuna, kërkoni falje ati sepse ai është falësi mëshiruesi. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه أجيث لفدي أي تكون بتم الله برسسل مرسي أتا فلندروي برسكسس ذا برسسل ذنتي Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejt pas Allahut, i cili është i pashoq dhe i pastër nga çdo takri. Dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguari i Allahut, i cili thiri për çdo mirësi. Salavatet dhe selamet e Allahut qofshin për të, për familjen e tij dhe të gjithë shokët e tij në përgjithësi. Mëtej, kini frikë Allahut dhe ruhuni zemrimit të tij, duke bërë vepra të mira dhe duke dhënë sadaka. Sadakaja është që e shuan zemrimin e Zotit dhe mbron njeriun prej zjarrit. Por sadakaja në kohët e vështirësive dhe kur nevoja e njerëzve është edhe më e madhe, është më e dobishme dhe më e vlefshme. Sa më e madhe të jetë nevoja për sadaka, aq më e vlefshme është ajo, dhe sa më e pastër të jetë për hir të Allahut, aq më e pranuar dhe më e shpërblyer tek Allahu është. Prandaj, kërkoni të varfrit, kujdesuni për ta dhe ndani dhimbjet e tyre bashkë me ta. Kështu ju zbutet zemra dhe ju shtohet imani. Wa aqimu s-salata wa atu s-zakah, wa aqridu Allaha qardan hasanan. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, tajiduhu inda Allahi wa khairan, wa a'zama ajra. Wa staghfiru Allaha, inna Allaha ghafurur rahim. Faleni namazin, jepeni zekatin, dhe jepeni Allahut një huat mirë, që t'ju akthej shumë fish. Qfar do mirësie që bani për vetën tuaj, me siguri që do ta gjeni tek Allahu. Ajo do të jetë më e mirë dhe më e shpërblyer. Kërkoni faljen e Allahut, sepse Allahu është vërtet falës i madh dhe mëshirues. Qul li ibadiyalladhina amanu yuqimu s-salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah min qabl an yatiya yawmun la bay'un fihi wa la khilal. Thuaj ju robërve të mi, të cilët besojnë, le ta falin namazin dhe le t'japin fshehurazi dhe haptazi nga jo që ua kemi dhënë ne, para se të vi dita në të cilën s'ka as tregti, as miqësi. Robert Allahut, një prej veprave më të mira dhe më të vlefshme, është dërgimi i salavateve për pejgamberin ton dhe të dashurin ton, Muhammedin sallallahu aleyhi vesellem. Sepse Allahu i lartësuar në ka urdhruar dhe ka thanë, inna Allahe wa melaikatehu yusalluna ala nabi, ja e juhen ledhina amenu, sallu aleyhi wa sallimu teslima. Me të vërdet,
Allahu i jep salavat për nga merit dhe me laiket lutën për ta me salavat. O ju që keni besuar, lutën i për ta me salavat dhe dërgoni shumë selam. Për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem ka thanë, men salla aleyhi salaten, sallallahu aleyhi biha ashra, kush më dërgon mua një salavat, Allahu ati jep salavat 10 herë. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema sallajta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وارض اللهم عن الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً